Ulja e numrit të nxënësve vijon të mbetet shqetësimi kryesor në shumë qarqe të vendit. Përfaqësues nga sindikata e mësuesve ishin sot në Elbasan, ku zhvilluan takime në katër shkolla të qytetit, të cilat kanë njohur uljet më të mëdha të numrit të nxënësve dhe po ashtu janë potencial për braktisje të mëtejshme. Në Vruz Kapteli thotë se numri i nxënësve është vazhdimisht në rënje dhe shkaku kryesor duket se mbetet emigracioni. Vitet e fundit numri i nxënësve në shkollat tona është vazhdimisht në rënje. Kemi shifra të tilla që duket si të pabesueshme, po vetëm këtë vit shkollor, vetëm në gjimnastika Kuksi janë 5 klasa më pak se sa vitin e kaluar. Dhe këtu përveç emigracionit që vazhdon, edhe në këtë shkollë ku jemi ne sot, dje është larguar një familje dhe ka marrë dhe nxënësin. Fëmijën e tyre që kishin nxënës në këtë shkollë është larguar për jashtë vendit, sipas informacionit që morëm. Ndër kategoritë më problematike sa i takon praktikës së shkollave renditet komuniteti rom dhe ai egjiptian. Kjo sipas kaptelit është sepse këto kategori nuk kanë asnjë mbështetje nga ana institucioneve vendore. Komunitetet rom dhe egjiptiane dhe jo vetëm këto, por dhe komuniteti tjetër ka shumë nxënës që nuk frekuentojnë rregullisht shkollën dhe një pjesë e konsiderueshme e tyre janë braktisës absolut të shkollës. Vetëm në shkollën ku ishim pak më përpara, tek Hamid Pullisi, aty janë tre nxënës, edhe pse janë mos shkolle, dy vajzat janë me nga dy fëmijë dhe një djalë është me një fëmijë. Është një problem i madh. Problemi i braktisjes së shkollës në komunitetet rome dhe egjiptane dhe problemi i frekuentimit me hope të një pjesë të konsiderueshme të nxënësve, nxënësve ka ngelur tashmë vetëm si një problem me të cilin duhet merren drejtuesit dhe mësuesit e shkollës. Në fakt, kjo është një problem i tërë shoqërisë dhe edhe në takimet që kemi bërë me mësuesit, ne kemi kërkuar drejtorëve të shkollave të marrin takime me bashkinë dhe zyrat përkatëse në bashki të impenjohen më shumë për të ndihmuar në këtë problem që kanë në këto shkolla. Arsyeja kryesore e mosardhjes së nxënësve në shkollë të këtyre komunitete është sepse një pjesë e tyre janë pa prindër. Edhe imagjinoni që një vajzë 12 vjeçë, siç ishte rasti konkret tek Hamid Mullisi, të mbajë dhe dy vëllezër, vllain dhe motrën e saj në shtëpi pa asnjë lloj përkujdesje ekonomike. Ato duhet më fjalë që çdo ditë të dalin të lypin, madje edhe para bashkisë lypin ndonjëherë. Ka një braktisje të dytë që janë këtu, janë në Shqipëri, sidomos komuniteti rom dhe egjiptian, po jo vetëm të këtyre, sepse ka dhe nga komuniteti tjetër, komuniteti pangjyrë, që nuk e frekuentojnë rregullisht shkollën dhe madje ka dhe nxënës që e kanë braktisur atë. Qëllimi ka kthimi i këtyre nxënësve braktisë dhe këtyre rrezik braktisje në shkollë që këto të mos ndikojnë me fjalë në shtimin e numrit të atyre nxënësve që largohen nga shkolla për jashtë shtetit, në shtimin e rënjes numrit nxënësve nga rënja e numrit lindjes, tërheqjes së numrit nxënësve nga arsimi privat, gjitha këto po sillin probleme me fjalë shumë serioze për siguruar vendet e punës të mësuesve dhe për arsimimin e fëmijëve. Për specialistët, një faktor kyç që ndikon në largimin e nxënësve është edhe mungesa e investimeve në infrastrukturë. Ndërkohë, gjatë këtyre takimeve që sindikata ka zhvilluar në Elbasan, kanë dalë në pa edhe problematikat e mësuesve, ku ndër kryesoret vazhdon të mbetet subvencionimi i transportit për ata që janë larg.